Tokën që ke nuk mund ta mbashko të ramaj prer, do ta bëj me ligj ose super tax. Kryeministri Edi Rama në një takim me fermerët e Lushnjës përsëriti edhe njëherë qëndrimin e tij për tokën bujqësore që sipas tij nuk duhet të ridier por të punohet. Kreu i qeverisë tha se do të bëhet një ndërhyrje ligjore me super tax që të ndaloj pronarët e tokave që t'i mbajnë ato peng pa punuar. Sipas tij këto toka ose duhet të punohen ose të jepen me qira. Shqiptarët nuk duhet të ikin në Greqi apo Itali, është e kot, është e kot. S'kan qa bën një shqiptar në Itali dhe Greqi, nëse është në sektorin bujqësor. Këtu ka qa bën, krahasimi drejt për drejt, pag me pag nuk mjafton. Në këtë fush jam optimist, kemi probleme edhe me tokën të natyrës që mbajmë peng tokën. Këtë s'do e lejojmë, por përgatisim një ndërhyrje ligjore ose punojmë ose jepet me qera, por s'mund të mbash peng. S'mund të thuash, ajo është toka ime, ti e mban me plera. Nuk mundet, ose punoj ose jepe, do e bëjmë këtë me ligj, ose super tax, ose me prova, ose me format të tjera si vendet e tjera. Tokën që ti ke, nuk mund të mbash kot, ka thë Rama.